Reshit e shiut kanë përfshirë thuajse gjithë Maqedoninë. Reshit më të dendura kanë qenë në rajonin e Kumanovës, ku ka pasur edhe reshje të shumta të breshit. Sipas Qendrës për Menaxhim me Kriza në Kumanov, reshit e shiut nuk kanë shkaktuar probleme serioze, por apelojnë që qytetarët në rast të dëmeve të njëjtat i paraqesin në këtë institucion. Sipas disa pamjeve të publikuara në përjetet sociale, fshati Slupçan i komunës së Likovës ka qenë mbuluar nga reshjet e breshit. Gjithashtu edhe në disa pjesë të qytetit të Kumanovës ka pas ndërprerje të energjisë elektrike për shkak të defekteve në rrjetin elektrik. Ndërkohë nga Enti Hidrometeorologjik paralajmërojnë rreshtje shiu edhe gjatë ditës së nesërme, të përcjellë me erë dhe bubullima, posaçërisht në pjesët perëndimore të vendit. Rreshtje të shiut ka pasur pothuajse në të gjitha pjesët e Maqedonisë.